From Macedonia, from Skopje. From Skopje. Yeah. How many days you stay here? I think 3 days we are 3 days? here. Yeah. Ne jemi nga Maqedonia e Veriut. Në We fakt, are not është hera e first tretë që vim në Shqipëri. Third time. Nuk është për herë të parë. Yeah. Kemi zgjedhur Orikumin Yes, sepse është një vend i it's, qetë. Mi të gjitha në këtë stin, nuk ka shumë njerëz, nuk ka shumë turist, koha është e mrekullueshme, kemi mundësinë të qëndrojmë edhe ta shijojmë edhe natyrën. Në fakt, Orikumin e kemi zgjedhur edhe herë të tjera. Na pëlqen ky vend për vetë atë që çfarë ofron. Na ka pëlqyer mikpritja, por edhe gjithçka tjetër. Ju keni këtu një klimë të mrekullueshme dhe mua më pëlqen shumë. Është me të vërtetë një vend shumë i bukur. Nuk kemi vizituar vetëm në Orikumin, do të shkojmë edhe në Dërmi, por edhe në disa qytete të tjera. Në fakt, këtu jemi prej 3 ditësh duke qëndruar në bregdetin e Orikumit. Jo, nuk kemi zgjedhur hotel, jemi duke qëndruar në kamper dhe është me të vërtetë një ndjesi fantastike. Po e shijojmë çdo ditë që po qëndrojmë këtu. Pas Orikumit, siç thash, do të shkojmë në Dërmi. Aty do të qëndrojmë edhe për 4 ditë të tjera, ndërsa kemi parë nga afër edhe qytetin e Vlorës. Me të vërtetë që do të rikthehem, po patjetër që po. Yes, why not? Every year in this time, in winter.